Look, bro. This is my new car. You like it? What a nice car, bro. Congratulations, you deserve it. Yeah, it's with leather seats. It's very perfect, it's comfortable, perfect. huh? Congratulations, man. Thank you, bro. E vllai, E vlla, si të çka? duket makina e re që mora, Super A5-a, e 2015-ës. Sigur s'po ma mbushëm mendjen me thënë drejtën. O vlla, është me motor 2000 naft, nuk harxhon fare. Kape, ke pas të aksidentu me këtu, vllai, shife bojën. Jo, mër plak se s'ka qenë Ça? aksidentuar. Po, shife, shife, është boja keq. A Më thua? fal, qa koreane është kjo? Koreane është. Ta kam fut, vllai. Kjo është e përmbyt me 100%. Ore vlla, është akull e pastër, çfarë Jo, po jo, thua? ta kam futur, mos nuk s'bëka 2 lek kjo. Po sa e mora? O plak, 17.000 euro. Ta kam fut, vllai, ta kisha gjetur unë direkt me 14. Ik, s'bëka 2 lek, vlla. Po e bleva tani më vlla, pse ma bën ters? Iku ai muhabet tani, nuk fare, s'ngjit. Ik lërë, mër lesht.